Në qytetin e Pogradecit vijojnë të mbeten problematike e ndëpusetat të cilat gjenden pak a pak dhe një shqetësimi tillë është hasur në rrugën industriale, rruga që të çon drejt tregut të qytetit. Një rrugë tashmë mbi populluar ku qindra kalimtar përballen me puseta të hapura dhe jo pak raste ka pasur që janë dëmtuar duke u penguar, duke rënë brenda apo edhe deri në thyerje të gjymtyrëve të tyre. Banorët shprehin se ky problem ka prej disa kohësh dhe nuk është problem vetëm gjatë ditës, por edhe gjatë natës, pasi jo të gjithë dinë se këtu gjendet një pusetë e cila do t'ju sjellë fraktura të ndryshme. Ata kërkojnë nga ana e bashkisë Pogradecit të mirëmbajnë të rrugët, të mbyllin pusetat ku asnjë të mos rrezikojë. Pranë kësaj pusete janë edhe bizneset ku pohojnë jashtë kamerave se këtu po shikojmë çdo ditë njerëz që postojnë fraktura të ndryshme dhe asnjë mas nuk është marrë deri tani. Por nuk mbaron me kaq, pak metra më tutje në bllokun e pallateve gjendet një grop me përvanca më të mënda, ku jo vetëm është kthyer në grumbullimin e plerave, por po rrezikon edhe kalimin e automjeteve. Dhe më problematike mbetet gjatë natës. Një investigim është kryer edhe më parë nga televizioni Sot 7 dhe përsëri këtë të martë kryem një vëzhgim të radhës. Dhe shikojmë se asgjë nuk ka ndryshuar, gropa mbeten të hapura dhe qytetarët po rrezikojnë çdo ditë. Qytetarët kanë një thirrje për bashkim Pogradec që të marrë masa sa më parë për mbylljen e këtyre pusetave apo gropave, të mirëmbajnë ato dhe pas mbarimit të punëve që kryen këto puseta të mbyllen. Dhe qytetarët nuk u duhet të përballen me situata të tilla. Pjesa e gropës aty, sa shqetësuese, sa problematike. Po jashtë për një prej kotë të fejnë. Duhet të regulohen një këtë. Po qëfar mendimi ke për ti? Ja një mendim kam të regulohet dhe të bëhet një gje e mirë. Qdo kush e kalon aty, rezikon shtë njërë? Po, rezikon jetën. Ti je për ditë, kalon po, për ditë. Po, për ditë. Po, cili do të ishte një thirrja e juaj? Tre ato sa më parë të regulohet është më mirë. Si ju duke pjesa e pusetës që gjendet me kapak të zbuluar? Po, kjo ka vështirësi. Ka shumë vështirësi. Edhe bie në pucet. Pa. Këto janë vështirësitë.